Sektori rajonal rrugor në Korçë ka kryer sot analizën e punës për periudhën ndimërore në prani edhe të përfaqësuesve të firmave të kontraktuara për mirëmbajtje ndimërore dhe periodike, si dhe të prefektit të qarkut të Korçës, Dori Spirollari. Përgjegjësi i këtij sektori, Gentian Pere, i ka falendëruar të gjitha firmat për punën e kryer gjatë sezonit të dimrit për mbajtjen hapur takseve rrugore nacionale, në një kohë kur jo vetëm temperaturat kanë shkuar deri në minus 21 gradë Celsius, por edhe rreshjet e borës kanë qenë thuajse të përditshme gjatë muajve dhjetor, janar dhe shkurt. Në lidhje me situatën ndimërore nga bashkëpunimi që kemi pasur me prefekturën, me policinë e qarkullimit rrugor, por ajo që është më e rëndësishme dhe brenda nesh, por dhe me komunitetin, kemi krijuar standardet tona tashmë të mirëmbajtjes. Kompanitë kanë punuar, kanë dhënë maksimumin e tyre, jo vetëm për të plotësuar tashmë programin e tyre të dhe preventivat që ata kanë, por edhe për të rritur standardin që na është kërkuar nga shtabi emergjencave të prefekturës, dhe besoj që ne ja kemi arritur qëllimit. Prefekti Dori Spirollari tha se ky standard i arritur duhet të vijojë të mbahet në akset rrugore nacionale të qarkut të Korçës, në mënyrë që të gjithë banorët, por edhe turistët e shumt, ta dinë që në Korçë mund të udhëtojnë të qetë gjatë dimrit edhe pa përdorur zinxhirët. Ne jemi në gjendje që rrugët nacionale të mbajmë të hapura me çdo kusht, dhe shprehjen që shpesh herë së bashku me Gentin, po edhe me të tjerët dhe në media kemi transmetuar, udhëtoni të qetë në Korçë dhe mos përdorni zinxhir. Dhe është arritur që në rrugët nacionale mjetet të mos vendosin zinxhirët. Kjo është bërë në sajt të punës, kontributit të gjithë juve, duke përfshirë dhe supervizimin që bëhet nga autoriteti rrugor shqiptar, kompanitë që tashmë kanë fituar përvojën, dhe ashtu si shta inxhinieri, ky është një standard i harritur. Tashmë është më e lehtë, shumë më e lehtë për ta mbajtur. Kam besim të pa diskutueshëm që ky standard i harritur tashmë do mbahet nga ju, ju jeni plotësisht në gjendje, jam i hapur që çdo kërkesë që keni ta transmetoj në qeverinë shqiptare, në Ministrinë e Transporteve, Ministrinë e Financave, pra jo vetëm t'ju kërkojmë, por edhe t'ju ndihmojmë që të së gjithë së bashku të harrim të mbajmë këtë standard. Dimri i këtij viti, jo vetëm për sektorin rajonal rrugor, por edhe për qytetarët dhe drejtuesit e mjeteve, ka shënuar një kthesë pozitive sa i takon mirëmbajtjes së akseve rrugore dhe lehtësisë së qarkullimit në tonë në periudhën e rreshjeve të borës.